a zoti me diu. Zonja kryetare, faleminderit. Kjo që po ndodh nuk është mosbindje civile, kjo është përpjekje për luftë civile. Kjo nuk është një luftë kundër korrupsionit. Kjo nuk është luftë për të sulmuar PSD-n e bashkisë. Kjo është një luftë për të mbrojtur PSD-n e Sali Berishës. Kjo është një luftë për të mbrojtur korrupsionin. Kjo është një luftë për të sulmuar drejtësinë dhe spakun. Nuk ka lidhje fare me pastërtinë e politikës, me politikën e duarve të pastra. Kjo është politike duarve të pista, të opozitës. Kjo është një luftë kundër qeverisë birokratike të Shqipërisë. Zonja Vokshi, zonja Vokshi, mos afroni deputetit Koçi. Fushat në vmajtëse të natës. Ju bolldhunoni deputetin Koçi. Zonja Vokshi, largohuni. I ke gjë tjetër. Zonja Vokshi, të sigurisë lart. To duan luftë civile. Nuk janë për demokraci. Zonja Vokshi, largohuni nga aty. Ju të heq vretjen. Rendi në parlament. Nuk keni asnjë të drejtë të dhunoni deputetin e shumicë, zotin Koçi, nuk keni asnjë të drejtë dhunoni deputet e kuvendit Shqipërisë, largohuni. Kështu që ne zonja Vokshi, largohuni prej aty. Nuk keni asnjë të drejtë të dhunoni deputet e kuvendit Shqipërisë. Zoti Koçi është në të drejtën e tij të paraqes dhe të shpalos mendimet e tij, ashtu si deputetët e Pakicës sapo folën. Zonja Vokshi, uluni, uluni në vend. Uluni në vend, zonja Vokshi, uluni në vend. Vetëm sjellje prej gruaje nuk po bëni ju sot e s'keni bërë ndonjëherë në kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit zoti Koçi, zoti Mediu, keni fjalën. Do t'ju lutesha ju dhe kolegëve deputet që ta lëmë çik më njanat patetizmin për demokracinë dhe integrimin evropian. Për sa kohë në këtë parlament ka më shumë gardistë se deputet. Kjo është një situatë jashtëzakonisht e rëndë e turpshme. Nuk ndodh në asnjë vend bashkimit evropian për më tepër vende që aspirojnë bashkimin evropian. Të përjashtosh deputetët në grup nga opozita do të thotë ti hapësh rrugë çdo gjëje që ka interes majoranca dhe çkelësh interesat e qytetarëve shqiptar. Prandaj zonja kryetare është e detyrueshme që të hiqen gardistët. Të ulet dhe diskutohet për të zgjidhur problemin dhe këtë ngërt që ka kapur parlamentin shqiptar. Ky parlament duhet të funksionojë sipas detyrimeve kushtetuese që ka. Ky nuk është parlamenti i qeverisë, zonja kryetare. Ky është parlamenti i deputetëve, deputetëve të zgjedhur nga qytetarët. Deputetët në mënyrën si përjashtohen, në mënyrën si trajtohen, bën baki vetëm parlamentet e vendeve të botës tretë. Prandaj mendoj që ka ardhur koha dhe i bëj thirrje dhe kryetarit të majorancës të ulet dhe të gjej rrugën e komunikimit. Në qoftë se vërtet ato që themi me patetizëm, me mendim apo pa mendim, kanë minimalisht ndonjë vlerë. Ju lutem zonja kryetare, largoni gardën nga parlamenti. Është e turshme, është e papranueshme që të rrethohen deputetët dhe kjo sallë kthehet në sallën e gardës dhe jo të kuvendit të Shqipërisë. Zoti Shalci, keni fjalën. Kemi humbur boll kohë, e nderuar kryetare, dhe duhet vijojnë. Dhe shiheni si jeni katandisur. Ja. Zonja Hoti, largoni nga deputeti Shalci. Sinqerisht, nuk e di në kaq shumë thërmia sa jeni shpërndar, se kush i përket kujt partije. Dhe kini gjë parasysh. Do doja, nuk e di që kam për para, dhe thënë drejtë, nuk e di kujt partije i përket. Jeni thërmuar dhe jeni katandisur sa që nuk di të them se kush i përket kujt. Por, kërkesa ime, frikë partia juaj. Zonja Vokshi, zonja Hoti, nuk keni asnjë të drejtë të qëndroni aty dhe të pengoni deputetin të kryej detyrën. Gjithsesi, kam një vërtetë. Nuk keni asnjë të drejtë të qëndroni aty. Boll kohë kemi humbur, nuk kanë shqiptarët kohë të humbasin duke u marrë me mbeturinat e kaluarës. Le të vijojmë me agjendën.
kemi shumë punë për të bërë, shqiptarët presin shumë prej nesh, le të vijojmë me agjendën tonë të reformave. Mirë, faleminderit. Zoti Dule, keni fjalën. E nderuara zonja kryetare, në radhë të parë do dëshiroja të filloja me një këshill dashamirëse për ministrin e brëndshëm. Besoj se e ka marrë vesh që në vitin 1991 ka rënë diktatura dhe duhet të lë stilin, retorikën dhe mentalitetin e prokurorit totalitar në sallën e kuvendit. Ka shkelur kushtetutën dhe sot kryesisht duhet të ndërhyjë për shkelje të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë organet kompetente ligj zbatuese. Nuk dhunohet, nuk kërcënohet parlamentari dhe salla parlamentare nga asnjë lloj ministri dhe aq më tepër nga një ministër jashtë parlamentar i brendshëm. E dyta, ku jemi? Jemi në tempullin e demokracisë, në kuvendin e Republikës apo në kampin e refugjatëve në Gjadër? Javën e kaluar tentova të hyj në parlament, pa pasur asnjë dënim. Më penguan në mënyrë sistematike punonjësit e gardës me një heshtje dëshmi të asaj se po zbatonin verbërisht urdhra. E njëjta gjë ndodhi edhe sot, dy herë. Madje në rastin e dytë edhe me një gjup patronazhisti, me urrëtie nacionaliste, duke më kujtuar edhe identitetin tim etnik. Sot po drejtoni një parlament dhe takoni brezit të ri të parlamentarëve, zonja kryetare. Është kjo frim që dëshironi të mbizotëroj dhe të prevaloj në marrëdhëniet midis nesh? Prandaj do t'ju lutesha, merreni pak më gadal, merreni shtruar, se ka parë kjo sallë edhe trimërit të natyrave të tjera. Këtu kemi ardhur të debatojmë, të dialogojmë, me fjalën dhe jo me dhunën. Thërrisni konferencën e kryetarëve. Nuk përjashtohen si kope bagëtisht parlamentarët me 10 dhe me 20 dhe me 30. Sepse këshu dashka shefi juaj. Çdo gjë ka një limit. Edhe verbëria e të qenit shërbëtor ka një kufi. Prandaj do t'ju lutesha, thirrini arsyes, thirrini logjikës, thirrini ndërgjegjes parlamentare, zoti Shalsi, nëse ekziston, dhe lërini retorikat boshe me gogola. Ju faleminderit. Dëshiroj t'ju sqaroj, të nderuar deputet, edhe njerë dhe për herë të fundit, sepse nuk vlen ky diskutim. Garda Republikës dhe ka organizuar hyrje në salë në mënyrë të dinjitetshme të deputetve. Për shkak të dhunës së përsëritur të ushtruar mbi ta dhe mbi punonjësit e gardës. Do ju lutesha që nëse doni të diskutojmë në një parlament normal, të dënoni dhunën, të dënoni dhunën me djegje, të dhoni dhunën me sendet forta në goditje të kryetarit parlamentit dhe të deputetve, të dënoni pengimin e punës së deputetve të kuvendit të Shqipërisë, dhe pa tjetër ne jemi të hapur të ulemi jo vetëm në konferencën e kryetarve, po kudo, edhe në komisione parlamentare, edhe në komisione hetimore, edhe në komisione të posaçme. Është e pa precedent që kuvendi i Shqipërisë të sulmohet e të digjet në këtë farfeje. Sigurisht, ashtu si që ju merrni fjalën sot, edhe deputetët e shumicës kanë të drejtë të marrin fjalën dhe të mos dhunohen duke kryer detyrën e tyre. Ashtu si që duhet ta kryen detyrën e tyre, të pa rrezikuar për jetën e tyre dhe për shëndetin. Ju lutem respektoni dhe Gardën e Republikës që bën një punë shumë të vështirë. Pa tjetër, për të gjitha këto, mos i dhunoni gardistët, mos i dhunoni njerëzit që janë në detyrë, mos dhunoni deputetët, mos digjni kuvendin, mos hidhni molotov ndaj institucioneve të shtetit dhe zyrave të partive politike, se kjo nuk ka ndodhur kur në historinë e këtij vendi.
kthej unë i arsyes dhe pa tjetër ne do t'i kthejemi tavolinave. Ashtu si që ua dham mundësin sot si deputet kuvëndit të merë një fjallën, duhet të kuptoni që të gjithë kanë të drejtën e fjallës. Vijojmë me rendin e ditës. Interpelancë me ministren e turizmit dhe mjedisit, zonjën Mirela Kumbaro, kërkuar nga deputeti Zoti Agron Sheaj. Zoti Agron Sheaj, duke respektuar minutazhin, keni të drejtën e parashtrimit të interpelancës 7 minuta. Zonja kryetare, kam kërkuar fjalën për procedurën.